Mirëmbrëma të lëshikues të nderuar dhe mirë se vini në televizionin e komunitetit shqiptar të Detroitit. Unë jam Julian Çefa. Besoj se tema që do të trajtojmë në emisionin e sotshëm është një nga më të rëndësishmet dhe më interesantet që kemi trajtuar deri më sot. Kjo është një analizë e punuar nga zoti Mërgim Korça me kolaboracionalizmin dhe zhvillimet e tija në Shqipni. Dhe për këtë të lëshikues të nderuar kemi pru edhe njëherë zotin Korça këtu në studio për të na hedhë dritë mi këtë temë kaq interesante dhe shumë të rëndësishme veçanërisht për ata që nuk kanë pas rast të mësojnë të vërtetën e illën me një pjesë të historisë sonë në kombëtare. Zotin Mërgim, mirë se vini. Më mbrëma zotin Çefa, më mbrëma të ndërruar të lëshikues, me shumë knaqësi do t'i përgjigjem zotin Çefa lidhur me dy probleme të cilët janë shumë të keq trajtuar, janë shtëmbëruar edhe u zhdhën një kahje jashtëzakonisht e mbrapsht gjatë 10 vjeçarëve, duke filluar që nga pushtimi i Shqipërisë nga Italia në vazhdim deri në vitin 1945. Unë do të mundohem sot të shikoj me një vizion më të gjerë, të themeltë, përgjithsues edhe tërsi shkencor, që të ndryqohe e pastaj të mbështetemi në faktet historike të cilët jo vetëm janë lënë harres, por e keqja është se janë shtrëmbruar qëllimisht nga historianët e periudhës diktaturës. Prandaj, unë mendoj se detyrohemi ta fillojmë analizën duke përcaktuar fillimisht kriteret bazë mbi të cilët do të mbështetemi që në vazhdim të mos të lejojmë jo vetëm interpretime të gabuara, por prirur nga disa karakteristika që kanë pas mbështetje ideologjike të hedhim drejt ndaj të vërtetave. E pasaj gjithë se cili pa ndikuar të gjykoj. Është përdorur në mënyrë krejtësisht të gabuar, të pasaktë, caku gjuhësor, kolaboracion, si edhe vetë kolaboracioni është keq interpretuar fillimisht dhe pastaj është fytyruar, është deformuar, ka filluar vërshimi i vritjeve keqdashse dhe dora dorës nuk merret më vesh se cila ka qenë baza nga jemi nisur. Kështu që në parim, kolaboracion do të thotë bashkëpunim. Pra, një bashkëpunim lidhur me arritjen e një kontributi për gjatë një veprimtarie kolektive. Ky është bashkëpunim. A ka gjë më të bukur se të mund bësh bashkëpunim dhe bashkëpunimi të jetë për të mirën e të dy palëve. Po ta shikojmë nga këndvështrimi shkencor, filozofik, ndaj kolaboracionit gjithmonë janë të prirë kryesisht të pafuqishmit, sepse i pafuqishmi ka nevojë për ndihmën dhe mbështetjen e të fuqishmit, që kolaboracionit të ndihmojë pafuqishmin të mundohet t'i avitet të fuqishmit. Edhe në kolaboracionin e pafuqishmëve prap ka në ndarje. Është kolaboracioni në interes të dhëut, kur bashkëpunimi kryhet me pikësynim mbrojtjesh interesash kombëtare pa i përfillur interesat personale, bile përgjithsisht, jo vetëm duke i në përkëmbër interesat personale, por duke vënë në loj dhe të kaluar në skajshëm pozitive të vetë personave. Pasta ekziston dhe kolaboracioni tradhtar, kur bashkëpunohet me një shtet të huaj, për hir interesash thjesht vetjake ose grupi personash, prirur për të mbështetur tek të huaj dhe ky regjim i pa merituar dhe udhëheqësit e këtij regjimi
i shquan ndjenja e vetëqëndrëzimit, një egoizëm i skajshëm, i cili shtyhet deri në kufi të tillë duke shkelur qoftë edhe mikufomat e mbështetësve besnik të dikush. Dhe në fund, në këtë kuadër, nuk mund të lem pazën në goj edhe një cak gjurësor tjetër, që është oportunizmi politik. Në vijim sa i takon kolaboracionizmit politik, qoftë ai në interes ose jo të dheut, pikrisht të pa aftët për të nxjerrë atë që populli i thotë qimen nga qulli, ata ç'bëjnë? Duke ju referuar kolaboracionizmit post facta, dhe e thënë mas ngjarjeve, mas ngjarjet janë zhvilluar, duan t'ja japin të drejtën vetes, duke pas qëndruar krejtësisht indiferent dhe oportunistë për gjatë zhvillimit ngjarje, të japin gjykime me gishtin lart pozitiv ose me gishtin poshtë negativ. Dhe këtë, si mbas dy herë fitusit të çmimit Nobel, profesor Linus Pauling, i cili, duhet thënë e vërteta mbi të, i konsideruar si një shkencëtar i majt, që edhe ai, duke mos e njohur mirë komunizmin, me gjithë që mori dy herë çmimin Nobel, ishte një person të cilit mbase nuk do t'i vinte mirë që përcaktimin e tij të përkufizimin me gisht nalt pozitiv ose gisht nalt negativ, t'ja zinim në gojë në trajtimin e kolaboracionit konkretisht për të mirë të dhejot ose për të keqe të dhejot. Ne si popull shqiptar kemi trashëguar një emër të madh. Dhe emri i madh që kemi trashëguar vlerësohet lart për gjatë rrjedhave të historisë. Kjo është një vërtetë e pamohueshme. Vetë pozicioni gjeografik i jonit ka bërë që gjatë dyndjeve, gjatë shekullit të 7 në Evropën lindore, popujt slav erdhën, u dyndën, edhe me kalimin e viteve edhe u autoktonizuan aty dhe pretendojnë se janë banorët fillestar të këtyre zonave. Kush mund ta zgjidhë këtë? Kjo lav dyndjesh tashmë është kristalizuar. Vetëm një banor i atyre viseve, i vdekur në shekullin e 7, ose të 8, ose të 9, i rilindur sot, mund të çpon të atë lavë edhe të nëzirte në pah të vërtetat. Mirë po, kjo është një gjë, jo vetëm që del nga fusha e bisedës që bëjmë në sot, zoti Çefa, po ka dhe një gjë që çfarë do të sillte të kjo të mirë çështje që ne po diskutojmë. Kjo sepse përgjatë zhvillime e shumë më të afërt në kohë, e lem shekullin e 7 me 12 slave, po edhe që nga mesi i shekullit 19, që ne ngulim këmbë tani ta studiojmë, populli ton dhe drejtuesit të tij janë paraqitur, dëndur, situata të tilla dhe rrethana të tilla që ata ishin të detyruar të mbanin qëndrime, të merrnin vendime, të cilët historianë bashkohës të periudhës diktaturës komuniste i kanë dënuar nga pozita krejtësisht jo shkencore dhe kryekput konformiste partijake. Kështu që këtyre qëndrimeve duhet të rikthehemi, të konsiderojmë faktet, edhe të mundohemi të hedhim dritën e së vërtetës që gjithë se cili interesuar, edhe duke pasur bindjen e thellë që studiusët e arshëm, brezat e rinjë të shkencëtarve, të nisur për gjatë kësaj hullije të mundohen të vendosin pikat mbi i, mbi të vërtetat historike. Sa për të atë cekur, se si është shtërëmbërë e vërteta,
Do t'ju kujtoj se në simpozin e 5 të së djathtës shqiptare, zhvilluar në Roshë Mirëditës, në mbrojtje të Shqipërisë etnike, un kam bajtur aty një ligjeratë përqendruar në kreun e 22 të kanunit maleve, që është kreu më i përfolur, më i vështiri për të trajtuar, sepse artilerit e ideologjisë komuniste kanë azgjësuar kanunin, ama qëndër kanë pas kapitullin vrasa. Unë di them të që studiusi japonez, shumë i dëgjuar, profesori Kazuhiko Yamamoto, i cili ishte i njohur si specialist i fushës së ligjshmërisë kanunore, ai ka bërë një pohim jashtëzakonisht fuqishëm lidhur me kanunin e maleve tona. Dhe ai thotë që ky është kodi më i lashtë ligjor i botës. Po e përsëri zoti Çefa. Kodi më i lashtë ligjor i botës. Dhe njëkohësisht thekson që ky është pararenci i kodit të Justinianit, i cili vendosi themelet e së drejtës romake. E keqja është se pse e fillova, mund lindi pyetja, duke përmendur kanunin. Jo pa qëllim e fillova këtu. Për gjatë 47 viteve të diktaturës komuniste, jo vetëm juristët si dhe historianët, po e keqja është se edhe shkrimtarët nga më të mëdhej, letrarët më të shquar të realizmit socialist, vetëm e kanë përdosur, kanë hedhur balt, e kanë shtrëmbëruar këtë kod ligjor. Kanuni i maleve, mund të them me plot gojën, është nderi i kombit tonë. Sepse, në atë kohë që nuk ekzistonte ligjshmëri shtetërore, kanuni i maleve drejtonte, mbronte të drejtat, mbronte moralin me ligj të pashkruar. Dhe kjo është e rëndësishme. Kështu që në qoftë se shikojmë objektivisht, e të lexojmë shtypin, ku vriten tre pjestar të atyre bandave të drogës. Shtypi me gërma kubitale shkryuan, veproj edhe njëherë kanuni. Jo, mërzëtni, nuk ka vepruar kanuni. Kanë vepruar ata ligje të pashkryuara, të mbrapshta, të shtembra, amorale, të njerëzve pa karakter, të cilët për interesat të tyre personale, grabitjeve dhe vjedhjeve, vrasin njëri tjetër. Kjo është e gjithë. Kanuni, në qoftë se pyetem sot, a mund të jetë veprues? Në asnjë mënyrë, nuk ka si të jetë veprues. Kanuni është një relike muzeale, një relike e shkëlqyer, që do donin kombet e tjerë që na rrethojnë ne, ta kishin të tyre. Kanuni ka qenë veprues, në një kohë që kombet të tjerë kanë pas dhe ata për shkënditje kanunesh, për të cilët krahasuar me kanunin ton, kanë qenë kanuj në shpërgajnë. Dhe ta s'kishin filluar as hapat e parë. Me i fjalë, për gjatë 27 viteve të sistemit komunist, kanuni vetëm u përbalt, u shtërmrua, u kritikua dhe u doqë në turë me druhe. Mirë po në këtë vazhë duhet të trajtoj dhe një problem të dytë. Një problem i cili është trajtuar deri në një pikë, po nuk i nxirret së vërtetës koka. Dhe është problemi hebrej. Në Izrael kanë institucionalizuar një titull nderi të emërtuar të drejtë ndërmjet kombeve. Dhe thënë quhen njerëz të drejtë në mes kombeve,
ata njerëz të cilët gjatë luftës së dytë botërore kanë rrezikuar jetët e tyre, të familjeve tyre në pamje të jashtme për të shpëtuar familje të tëra hebreje. Dhe emrat e tyre janë emrat të nderuar në murin e Yad Vashemit në Izrael, për të cilin për çdo person ose familje që ka marrë këtë titull është edhe një medaljon përkujtues nderues. Tani do më lejoni që të bëjmë një analizë krahasuese lidhur me gjendjen se si dhe sa në kushtet e luftës së dytë botërore, duke qenë Shqipëria e shkelur nga këmbë huaj, si u veprua në trajtimin e hebrejve. Në qoftë se e rendisim Shqipërinë me tregus 100% në suksesin për shpëtimin e hebrejve, nisur nga sa medaljone nderi janë dhe në Shqipëri, në raport me popullatën, dhe duke marrë dhe shtetet e tjera, 6 shtetet e tjera, lidhur me medaljonet e nderit, në raport me popullatën, ku gabimi është i zvogluar deri në masën skajore, vetëm të censusit të numërimit popullatës. Sa saj kohe, Shqipëria e ka këtë tregus 100% të marrë nga ne. Danimarka e ka 16.63%. Maqedonia e ka 9.8%. Slovenia 6.53%. Romania 6.52%. Bulgaria 5.90%. Dhe Mali i Zi 3.53%. Siç e shihni zoti Çefa, e siç e sheh edhe secili dëgjues, ne kemi një distancë të jashtëzakonshme që e ndan kombin ton në drejtim të shpëtimit të hebrejve gjatë luftës dytë botërore, krahasuar me gjithë këta kombe të tjera. Shumatorja e tregusve e konvertuar arrin vlerën 48.69, më falni, 48.91% ndërmjet 6 shteteve. Shqipëria 100. Këta nuk arrinë as të bëjnë gjysmën e asaj që ka bërë Shqipëria. Dhe shtë në qofë se nga ky kontekst logaritje, përjashtojmë Danimarkën për distancë dhe trajtojmë vendet balkanike, të gjithë shtetet balkanase në raport me Shqipërinë arrinë vetëm 32.28% në shpëtimin e hebrejve. Kuptohet qartë në këtë kontekst, atëherë duhet analizuar. Mëre, që kanë përbashkët Shqipëria me Danimarkën? Ndonë se edhe Danimarka është larkë Shqipërisë, sepse është 16.63 ndaj 100-ës, po duhet kënë pas në i gjithë përbashkët që edhe Danimarka, 16.63, është kaq përpara krahasuar me këta shtetet e tjerë të mirëfill Ballkanas që ishin kushtet tonë. Faktori i Shqipëri në shpëtimin e jetës hebrejve strehuar në territorin e saj ka një gjë që bie dukshëm në sy krahasuar me Danimarkën. Shqipëria kishte qeverinë e saj. Vërtet ishim ndonë Italinë, por ama Shqipëria kishte qeverinë e saj. Edhe Danimarka kishte mbretërinë e saj. Ajo kishte mbretin dhe mbreti caktonte qeverinë. Kështu që një e përbashkët ishte kjo. E përbashkëta e dytë, që është shumë interesante, është se Shqipëria shquhet katërcyprisht dukshëm, meqë mbas kapitullimit të Italisë me ardhjën e ushtrisë gjermane në Shqipëri, me shkelje Shqipërisë nga ushtria gjermane, kushtet me Danimarkën u bën barabarta. Por ama, Shqipëria dhe Danimarka kishin një marrëveshje me Gjermaninë që shtetet tona ishin shtete nëpër të cilat ushtria gjermane kishte kërkuar rrugë kalimi pa asnjë të drejtë institucionale mbi qeverisjen e këtyre shteteve.
në fjalë shtetet, qeveriseshin nga qeverit e tyre. Në Danimark, pushtusi Gjerman bëri në nënshkrimin e një memorandumi, si pas të cilit, qeveria daneze me kompetenca të plota dhe Gjermania pranonin mos nërhynin dhe punë të brëndshme të njëri tjetër. Kjo ishte dhe marveshja e bërë ndërmjet qeverive tonë, fillimisht me Itali, të cilën do të atërgojnë me fakte gjërësisht, dhe pastaj me Gjermanin. Dhe këto quan në zhvillime pozitive që historie i dëshmonë. Të ishti, vërtet u shkëputën këta dy shtete nga Balkanësit e tjerë, po Shqipëria me Danimarkën, natyrshëm linë pyetja, pse kanë gjithë këtë diferencë, 100% me 16.68%. Duhet ketë edhe këtu një faktor. Në kuadër e kësaj analize, do përpiqemi brenda caqeve, t'i mësojmë të vërtetat dhe në vazhdim t'i trajtojmë. Danimarka ishte nën praninë e trysnisë së ushtrisë gjermane në territorin e saj, në kohë kur në Shqipëri nuk kishte akoma këmbë ushtari gjerman. Kështu që në pamje të parë kuptohet, Danimarka ka qenë më e ekspozuar ndaj trysnisë. Danimarka ç'bëri? Qeveria daneze i mbrojti dhe i maskoj identitetet e hebreve në Danimark, por të cilët hebreve? Të hebreve danez. Do me thënë, hebrejt e lindur, të rritur, si pjesë e shoqërisë daneze, qeveria daneze i mbrojti. Kurse hebrejt e dyndur nga Gjermania, nga Norvegjia, nga Suedia, nga Çekoslovakia, atyre nuk u doli Zot. Duke mos u dalë Zot atyre, duke qëndruar indiferente qeveria daneze, automatikisht gjermanët me listat që kishin, me adresat që kishin të tyre, me i herë i morën ata, i quen në kampe për qëndrimi dhe është ajo zhdukja tragike që u bërë atyre. Kështu që Danimarka mbrojti hebrejt, po mbrojti vetëm hebrejt danez. Kurse në Shqipëri kanë ngjarë një situatë krejt e ndryshme. Unë do t'ju sjell një dëshmi personale për këtë. Megjithatë ja u them që në fillim, e sjell këtë dëshmi personale sepse e kam përjetuar. Ama gjithë se cili, jo më historianët që kanë akses në arkivat ku i kanë pas të lira vizitat në arkiva edhe gjatë kohës diktaturës. Po tani një, po e po. Si dhe çdo qytetar mund të kërkoj të dhëna. Dhe unë do t'u jap dhe referencat të cilat t'u drejtohen që të sqarojnë ku gjejnë dokumentet eksakte të zhvillimit të ngjarjeve. Imat mbulonte postin e ministrit të arsimit dhe kishte shkuar për inspektimin në Kosovë. E majmë mënë si sot duhet ishte periudh maj nga veshje e ti e lehte, a i sa erdi në shpi nga Kosova, i telefonoi kryeministit Mustafa Kruja për ta njoftuar se u kthye nga Kosova dhe mbas një ore erdi Mustafa Kruja tek ne. Dhe sa po hyri, akoma pa hequr mirë pardysyn, një pardysyn të lehtë që kishte të veshur, thotë, çfarë di të më thuash për hebrejt në Kosovë? I matu me ndua, por e thash, unë gjithë tjetër s'di të them, po ishte rasti një profesori hebre, mik i albanologut Norbert Joklit, e cili ishin të njohur të dy, dhe i mat dhe Musa Lakryja, i cili kishte ardhur me familje për të thërru në Kosovë dhe kërkon të punësim. Edhe unë urdhërova, edhe u vendos profesor në gjimnazin e Prishtinës. Mustafa i tha jo, diçka unë mendova mos më sjell ndonjë lajm më të freskët. Dje më kërkoi takim konsulli i përgjithshëm gjerman,
më dha një list me mbi 320 familje hebreje me adresat e tyre, duke më thënë që këto janë të strehuar në territorin e shtetit shqiptar. Në Kosovë, si që thasht dhe më parë, nuk kishte këm të huaj ushtari Gjerman. Mirë po ata informacionet i kishin marë. Kryeministri i mori listën, i tha, do t'a hetoje, do t'ju përgjigje. A i me herë thiri në telefon, ministrin e brëndshëm Mark Gjo Markaj, i tha të lajmëron të me herë Angel Chobën, që ishte sekretari përgjithshëm i kryeministrisë. Edhe të mblidheshin në zyrën e kryeministrit, drejtë së cilës u nisën bashkë me timat me i herë. Mas disa ditëve mësova se Angel Choba, që e caktuar në krye të një grupi, prefektësh dhe nën prefektësh, duke bllokuar të gjithë autobuset e linjeve urbane në Tiranë që quheshin SATA, i mori ata dhe shkoi në Kosovë. Pajisi me pasaporta, dokumenta, zyrtare, hebrejt në të gjitha adresat që i kishin në listë. Edhe ku Davidin në dokumente i kishin emërtuar Daud, Mojsiun Mahmud, e kështu me ra. U pajisën me dokumenta dhe të gjitha ato familjet u sollën në Shqipëri. Përgjigja që ju dha ndërkohë konsullit përgjithshëm ishte se informatat e tia kishin qenë të pasakta dhe si duket të pa përditësuara nga informatorët e tij. Dhe kështu u shpëtuan 320 familje hebreje dhe u sollën brenda territorit shtetit shqiptar. Tash unë di të them një gjë që unë jam i bindur që kam të drejtën të ngul këmbë, kush është i interesuar thellësisht për këtë gjë, të vejë e gjej dokumenta, të cilët nuk ka se si mungojnë për faktin se këto ishin veprime të një qeverie dhe qeveria veprimet i ka zyrtare. Megjithatë, unë ju sjell dokument të cilët është kollaj të ledzohet, se si, ish më këmë si mbretin Shqipëri zoti Francesco Iacononi, në faqe 288 dhe 289, të libër të ti tituluar La politica dell'Italia in Albania, politika italis në Shqipëri, me botus Capelli Editore, botuar më 31 maj 1965, tekstualisht pohën. Një demonstrim nga në Mustafa Krujës, i asaj që ishte burnia e ti, do me thënë aftësia për t'i përbaluar situatat me guximësi dhe zëmërgjërsi, e pata pak ko mbasi e kish marrë përsi për kryesin e këshillit ministror. Po ju lexoj tekstin e Iaconit. Ishte paraqitur tek ai konsulli përgjithshëm i Gjermanisë dhe i kishte paraqitur një notë verbale me cilën qeveria naziste kërkonte dorëzimin e mbi 300 familje hebreje që refugjat nga Jugosllavia kishin gjetur strehim në Shqipëri. Në Shqipëri në fakt nuk kisha asnjë këmbë ushtari gjerman që të mund të identifikonin. Dhe ne ram nuk i di. Ata do të pajiseshin me pasaporta shqiptare me emër falso. Roma nuk u njoftua zyrtarisht lidhur me këto zhvillime, por privatisht u informua drejtori i përgjithshëm i çështjeve rezervate, ministri Fuqiplot Vidau. Ai ishte njëri me zëmër të gjerë, e u rikujtoi zoti Çefa janë fjalët e Francesco Iaconit këto, që po ju lexoj. Tekstualisht. Dhe në saje të ti mundësuam në përmjet përfajsive tonë aja shtetit t'i pajisnim hebrejt gjerman, bohem, polak, ungeres dhe romun, me pasaporta shqiptare. Atyre u krejoj mundësia të shmangeshin persekutime raciale duke ju drejtuar Shqipëris. Me kapitulimin e Italis, edhe Shqipëria u shkel nga këmba e ushtrisë gjermane. Si formë kushtetute, drejtimi i vendit tonë drejtoj nga këshilli i lartë i regjencës.
i cili e mbronte pastaj qeverit në ndryshim nga Danimarka që ishte mbretëri. Aparati ekzekutiv i qeverive të ndësjellja në vazhdim me urdhët e këshillit lartë të regjencës vazhdoi e vepronte në favor të hebrejve të cilët nuk i gjeti asgjë për deri sa këmba e ushtarit të fundit gjerman u largua nga Shqipëria. Edhe me ka sa u pare që deri këtu besoj se asnjë njeri drejtpëshuar, i ndershëm, nuk e vend dyshim fakte se që qëndrimi tejet njerëzor dhe i guximshëm i qeverisë së Mustafa Krujës, si dhe i qeverive ndën regjencën të cilët shpëtuan hebrejt në Shqipëri. Në Shqipëri ekziston një thënie. Vetëm në Shqipëri hebrejt dollën nga lufta e dytë botore në numër më të madh nga çishin kur hynë.